më shumë përsa i përket detajeve të kësaj ngjarje shumë të rëndë. Pra, një shtetas 31 vjeçar, banues në Tiranë, punonjës në recepcionin e një hoteli në Dhërmi i Marë, ka humbur kontaktet me pronarët e hotelit ku punonte. Me marrjen e njoftimit, ka qenë pikrisht drejtoria vendore e policisë Vlorë dhe komisariati i policisë i Marë, të cilët kanë ngritur një grup hetimor në drejtimin e prokurorisë së juridiksionit të përgjithshëm të Vlorës. Jemi ndërkohë me pamjen e autorit të dyshuar të kësaj ngjarje të rëndë. Shërbimet e policisë dhe grupi hetimor kanë shkuar në hotel dhe kanë kryer një sër veprimesh hetimore. Nga veprimet hetimore dyshohet se shtetasi me inicialet N, të cilën jemi duke shfaqur edhe në këto momente në ekran, është qelluar ka qelluar me armë zjarri dhe thorës 00:30, shtetasi 43 vjeç, lindur në Tepelen dhe banues në Angli. Nga veprimet e tjera hetimore rezulton se pas ngjarjes shtetasi GSH është larguar drejt të shtetit fqinjë, pra Greqisë. Janë administruar ndërkohë në cilësinë e provës materiale, provat ligjore, si dhe janë shoqëruar deri në këto momente për të pyetur në lidhje me këtë ngjarje 29 shtetas. Ashtu pra siç e thash edhe pak më parë, autori i dyshuar, 43 vjeçari, të cilin jemi duke shfaqur në këto pamje të drejtë për drejta në Euronews Albania, ka dyshim se më njëherë pas ngjarjes është larguar drejt shtetit Helen, pra drejt Greqisë. Sipas asaj që ka verifikuar për momentin policia, rezulton që të ketë lindur në Tepelen, të jetë banues në Londër, në Angli. Ende nuk dihen shumë detaje nga kjo ngjarje e rëndë, e cila thuhet se ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, pikërisht në Dhërmi në Imar, aty ku shtetasi 43 vjeçar ka qelluar me armë zjarri mbi recepcionistin 31 vjeç banues në Tiranë me inicialet e N. Janë administruar ndërkohë në cilësinë e provës materiale, prova ligjore, si edhe janë shoqëruar, siç e thash, 29 shtetas në polici. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën intensivisht për gjetjen e shtetasit N, si edhe për zbarin e rrethanave dhe dokumentin e plot ligjor të rastit. Në vijim do të ketë edhe njoftime të tjera për veprimet e kryera nga grupi hetimor. Kjo pra është, le themi, panorama e kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur në Dhërmi të Himarës, aty ku një recepcionist është vrarë me armë zjarri nga një 43 vjeçar, i cili më njëherë pas ngjarjes së rëndë është drejtuar, sipas informacioneve paraprake, drejt shtetit Helen, drejt Greqisë. Ka qenë humbja e kontakteve të recepcionistit nga ana e pronarëve të hotelit, ajo që ka bërë grupin hetimor të nisë menjëherë veprimet për të mësuar diçka më shumë se çfarë ka ndodhur me 31 vjeçarin recepcionist në hotelin në Dhërmi, i cili rezulton të jetë banues në Tiranë. Këto janë detajet për momentin të kësaj ngjarje të rëndë. Sigurisht që në minutat në vijim ne do të rikthehemi kësaj ngjarje për të mësuar diçka më shumë rrethanave, rreth dinamikës, se çfarë ka ndodhur në mbrëmjen e djeshme në orët e para të mëngjesit në këtë hotel, pra në Dhërmi, ku një 31 vjeçar ka humbur jetën si pasojë e vrasjes me armë zjarri nga një 43 vjeçar, lindur në Tepelen, banues në Londër, që sipas informacioneve paraprake të policisë dyshohet se është arratisur, është larguar drejt shtetit Helen, drejt Greqisë. Kjo pra është foto e siguruar nga Euronews Albania e 43 vjeçarit, i cili dyshohet se është autori i kësaj ngjarje të rëndë.